Kuvendi Aleancës për Shqiptarët sot ka nisur iniciativ për shkarkimin e kryetarit aktual të Aleancës për Shqiptarët, Arben Taravari. Deklaroi kryetari i kuvendit të partisë Ziadin Sela pas përfundimit të seancës sot me të kuvendit qendror të kësaj partie në Shkup. Sela njoftoi se 106 kuvendar votuan pro shkarkimit të Arben Taravarit nga pozita e kryetarit të Aleancës për Shqiptarët. Pas një debati të gjatë dhe me vot nga ana e kuvendit, me nga prezenca prej 108 antareve të kuvendit, me 106 pro, me një kundër dhe një abstenim, u mor iniciativa për shkarkim të kryetarit të partisë, që është në të njëjtën kohë ky numër edhe 2/3 e kuvendit qendror të partisë siç e parashehet edhe statuti i partisë. Natyrisht, një vendim tjetër mbas kësaj iniciative është edhe vendimi për thirrjen e Kongresit, i cili u thirr nga ana e kuvendit me drejtë statutare që i takon, më datë 18, kuvendi në mënyrë unanime mori vendim që të thirret Kongresi jashtëzakonshëm i partisë, ku do të diskutohet iniciativa e kuvendit qendror dhe do duhet marrë formë shkarkimi i kryetarit të partisë. Ndërsa për pikën tjetër për atë se si do të shkojë në zgjedhje Aleanca për Shqiptarët, Sela tha se ai që bën propozim është kryetari i partisë. Kjo pikë vendos që nuk mund të diskutohet pasi u mor iniciativë për shkarkimin e kryetarit të partisë. Tha ai, Sela nuk e përjashton rikthimin e tij në kryesi të partisë, por vendimin përfundimtar, tha ai, do ta marr Kongresi i Aleancës për Shqiptarët. Sa i përket garës në zgjedhje, ai tha se janë të mendimi që të shkojnë vetë. Seanca e sotme është pjesë e përqarjes aktuale në parti se si të shkojnë në zgjedhje. Taravari është për koalicion me opozitën dhe Sela për dalje të pavarur në zgjedhje.